Festa e fundvitit i gjejnë shumë familje shqiptare me tryezat bosh, që jetojnë në kufijtë e skamjes, si kjo familje me 4 anëtar në krab. Dobët, një kështu siç na shih, me fëmijë për të majtë, një kështu më duan të hanë, të pinë. Për ndërimi viteve do t'a gjej këtë familje me busqeshja dhe me një vakë të ngrohtë dhe kjo falë spitalit Amerikan. Drejtuesit e këtij spitali në kuadrë të nismës fundjavë ndryshe, kanë udhëtuar drejt krabës për të dhuruar lodra për të veçlit dhe shporta me ushqime. Është e rëndësishme që ne si spital të japim një kontribut cilësor në anën mjekësore, por gjithashtu të mundohemi të kontribuojmë komunitet edhe me ndihmat e tjera. Spitali Amerikan dalon në një tjetër familje, ku premton për kujdesi edhe ndihma edhe gjatë vitit 2016. Do vazhdojmë me këto lloj nismash edhe në fillimet e vitit të ardhshëm dhe duke ju uruar këtyre familjeve një vit të mbar sa më të shëndetshëm. Prej kohë Spitali Amerikan i është bashkuar nismës fundjavë ndryshe për t'i ardhur në ndihmë familjeve në nevojë. Të ardhurat e mbledhura nga vet stafi kanë sjellë këtë fundvit ngjyra në shtëpitë Zbehta në Krab dhe jo vetëm.